Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku Mbretreshën e Qiellit dhe më pas edhe orën e mesme. Në emër të Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Amen. Mbretreshë e Qiellit gëzohu, Aleluja. Se ai që meritove për ta bartur, Aleluja. U ngjall si pati thënë, Aleluja. Lute për ne Hyjin, Aleluja. Gëzohu e galdo Virgjër Mari, Aleluja. Zoti u ngjall me të vërtetë, Aleluja. Të lutemi, o Zot, që nëpër ngjalljen e Birit tënd Jezu Krishtit, u denjove të ngushëllosh botën, bëj që nëpër nënën e tij, Virgjën Mari, të fitojmë ngushëllimet e jetës së amshuar, nëpër Krishtin Zotin tonë. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Për shpirtrat të purgatorit, Ati ynë që je në qiell, u shenjtroftë emri yt, ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falemi Mari hirplote, Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari Nëna e Hyjit, lutu për ne mëkatarët, tash e në fill të vdekjes sonë. Amen. Jepua o Zot pushimin e pasosur. Dhe i shndrit drita e pambaruar. Pushofshin në paqe. Amen. Engjëll i Zotit, që je rojtari im, pasi Hyji për mëshirë të vet, më ka lënë nën mbrojtjen tënde, Ti sot më shndrit, më mbaj, më ruaj e më sundo. Amen. Të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, tani po vazhdojmë me lutjen e orës së mesme. Sot është e shtuna gjatë tetëditëshit të Pashkëve. O Hyj më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni i orës së gjashtë. Ejani o ju skllevër që luteni, me mendje e gojë madhëroni emrin e lumë të Hyjit me këngë e lavde të denja. Sepse kjo është koha kur me vendim të padrejtë ia dorëzoi vdekjes së njerëzve gjykatësin e të gjithë shekujve. E shtyrë nga dashuria, nga frika drejt të nënshtruar, kundër të gjitha sulmeve që na shti armiku i egër. Të vetmin Zot të adhurojmë, Hyjin Atë e Birin e Tij, së bashku me Shpirtin e Shenjtë, një Zot të vetëm në Trini. Amen. Antifona e orës së gjashtë. Krishti i dorëzuar në vdekje për mëkatet tona, u ringjall që të na bëjë të drejtë. Aleluja. Psalmi 119. Ma trego, Zot, udhën e ligjeve të tua, dhe unë do ta mbaj gjithmonë. Më jep kuptim që ta mbaj ligjin tënd, e do ta zbatoj me gjithë zemrën time. Më prij udhës së urdhërimeve të tua, sepse në të e kam kënaqjen time. Prire zemrën time drejt urdhërimeve të tua, e jo drejt lakmimit të pasurisë. Largoji sytë e mi të mos e shohin kotësinë, më përtrij në udhën tënde. Plotësoja shërbëtorit tënd premtimin tënd, që ua dhe atyre që të druajnë. Më shpëto nga çnderimi që aq fort i trembem, sepse gjyqet e tua janë të mrekullueshme. O sa fort i dua urdhërimet e tua, më përtrij në drejtësinë tënde. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Psalmi 96, pjesa e parë. Këndoni Zotit një këngë të re, mbarë toka le t'i këndojë Zotit. Këndoni Zotit, bekojeni emrin e tij, shpalleni si një ditë për ditë shpëtimin e tij. Kumtojeni ndër paganë lavdinë e tij, ndër mbarë popujt mrekullitë e tij, sepse i madh është Zoti, tejet i denjë për t'u lavdëruar, më i përfrigueshëm se të gjitha hyjnitë. Një asgjë janë të gjithë zotat e paganëve, kurse Zoti e ka krijuar qiellin. Para tij është shkëlqimi e lavdia, në shenjtëroren e tij pushteti e bukuria. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Pjesa e dytë e Psalmit 96. Jepni Zotit familjet e popujve, jepni Zotit nder e fuqi, jepjani Zotit nderin e emrit të tij. Kushtoni dhuratat e hyni në pallatet e tij, adhuroni Zotin në stolitë e shenjtë, dridhu o rruzull para fytyrës së tij, shpallni ndër paganë mbret është Zoti. Ai mban botën që të mos shkatërrohet, i gjykon popujt me drejtësi. Galdo o qiell, gëzo o tokë, le të buçasë deti me ç'ka në të, le të gëzojë fusha me ç'gjendet në të. Le të gërthasin me are lëndët e pyjeve, para fytyrës së Zotit, sepse ai po vjen, sepse po vjen për të gjykuar tokën. Do ta gjykojë botën me drejtësi, do t'i gjykojë popujt me të vërtetën e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Krishti i dorëzuar në vdekje për mëkatet tona, u ringjall që të na bëjë të drejtë. Aleluja. Leximi i shkurtër i orës 6 marrë nga letra e parë drejtuar Korintasve kapitulli 15. Krishti u ngjall prej të vdekurve, ai është fryti i parë i të vdekurve. Kështu pra, nëpër një njeri erdhi vdekja, përsëri nëpër një njeri vjen ngjallja prej së vdekuri. Dhe sikurse në Adamin vdesin të gjithë njerëzit, ashtu nëpër Krishtin të gjithë njerëzit do ta rifitojnë jetën. Kjo është dita që bëri Zoti. Aleluja. Të gëzohemi dhe të galdojmë. Aleluja. Të lutemi. O Hyj, ti me mirësinë tënde të pakufishme vazhdimisht e shton numrin e popujve që besojnë në ty. Priri sytë mbi të zgjedhurit e tu që fituan jetën e re me sakramentin e pagëzimit. Veshi me petkun e bardhë të pavdekësisë, nëpër Krishtin, Zotin tonë. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqe dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.